Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, marrëdhënia që keni krijuar me partnerin apo partneren do të jetë më e qartë dhe do të kuptoheni më së miri. Sa i përket aspektit financiar, kujdes me shpenzimet e tepërta. Demi, nëse sot qëndroni vetëm do të bini në pesimizëm, mundohuni të shmangni këtë situatë. Në planin financiar tregohuni të matur që të mos përballeni me surprizat të pakëndshme. Binjakët, sot do të keni dëshirë të argëtoheni dhe partneri do t'ja i plotësoj qefin. Kujdes me skenat e xhelozisë. Në lidhje me financat parashikohet normalizimi problemeve që keni patur. Gaforia, raporti me partnerin nuk do të jetë në nivelin e duhur. Komunikimi me të do të vi duke u zbehur. Sa i përket financave do përpiqeni të stabilizoni situatën, por kujdes mos bëni gabime. Luani, gjatë kësaj të hënë do të jeni të favorizuar në shumë drejtime. Ju presin fitore dhe kënaqësi të mëdha. Mundohuni që të mos përfshiheni nga euforia, por mbajeni situatën në kontroll. Virgjëresha, kujdes nga provokimet e personave të tjerë sot apo nga dikush që mund t'ju josh. Mos harroni se jeni në një lidhje dhe personi që keni në krah ju dashuron, kurse aspekti financiar do të jetë i favorshëm dhe situata do të përmirësohet. Peshorja, marrëdhënia në çift parashikohet pozitive. Mes jush dhe partnerit gjithçka do të shkojë më së miri ditën e sotme. Edhe në lidhje me financat parashikohet ditë pozitive. Do të keni mundësinë të kurseni. Akrepi, jeta sentimentale nuk do të jetë shumë e qetë. Do të keni mosmarrveshje me partnerin për shkak të kërkesave tuaja të shumta. Financat do të jenë pozitive dhe situata do përmirësohet ndjeshëm fal këmbgulljes suaj. Shigjetari, gjatë kësaj dite raportet me të tjerët mund të jenë mjaft të komplikuara. Kjo gjë do të ndodhë veçanërisht nëse keni humbur interesin ndaj këtij personi dhe do të rriqeni nga fjala e dhënë. Britsjapi, me partnerin do të keni keq kuptime ditën e sotme. Marrëdhënia mes jush nuk do të jetë në ditën më të mirë. Në aspektin financiar do të menaxhoni me sukses të ardhurat tuaja. Ujori, çdo gjë me partnerin do të rregullohet nëse keni patur probleme kohët e fundit. Financat do të përmirësohen fal vendosmërisë suaj. Peshqit, sot parashikohet një ditë e këndshme në çift. Shijoni momentin dhe lërini gjërat të rrjedhin vetë. Në planin financiar situata do të jetë stabilizuar, por mundohuni të shmangni shpenzimet e tepërta.